Përshëndetje Marakli, po bëjmë edhe një pyetje. Ato që kanë të rëvojt, kemi këtë pompën që kanë. Kjo nxjerr për 4 minuta, kjo nxjerr një fushi ujë. Një pemë, një dardh, por sa kohë mendoni që po ta lëm këtu. Dardha është 25 vjeçare. Kjo është dardh. Uji është i pishëm totalisht. Është nga pusi, është nga 115 metra thellësi. Dhe kemi prodhimin e mbar. Ja. Shivi dardhat që janë. Ta dunë dhe pak kot vjelën, po shi. Është edhe kam lidhe dhe me tela. Kam bërë grepqe. Dhe për sa kohë mendoni që ky ujë është i mjaftueshëm që ta vadys këtë dardh, ka prodhimin e mirë, po ta shohim, është mirë, por sipas mendimit tuaj, për sa kohë do e lëm tubën këtu që pa ditët që themi që kjo është e garantuar e vaditje. Mendimi juaj, këto video i bëj për gjithë Maraklit që kanë shef hortikulturën, jo ata që thonë që na hutoj ki, jo po s'ka të zhboj, ne merremi me punë dhe fshatit, kalojmë bukur, jetë thjesht, por pa stres, pa gjithçka. Respekt. Ja pra për këto lloj pemësh flas janë të mëdhaja dhe mendimi juaj sa kohë duhet që kjo pemë të ngopet me ujë me këtë ujë që kam unë këtu. Kalofshi bukur dhe ju uroj një jeft dhe ditë mbarë.